yje të mëngjesit dhe kemi shumë për të folur, kemi ftuar një personazh interesant e njihni gjithë, mund të jetë aktori, ndoshta kemi diskutuar edhe pak më herët aktori më i kërkuar i momentit, edhe pse nuk flitet shumë në për portale, në për gazeta. Është me mua në studio Klod Hoxha. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe mirë se të gjeta. Mirë se na erdhe dhe u riktheve, mirë se u riktheve në Shqipëri, njerëz se të dinim akoma. Ishte marmalli. Në SBA tham be, na iku ky djalë në Memorial Hollywoodi dhe plasën fakt ato. Xhelozira të këmshat. Po të takoje në një aktor, fliste, hej, iku, aj, pëleze, këtë bëndë, s'ka ikë për atë punë, ka ikë për këtë punë. Faktikisht më vajta për këshu, për t'larë pjata, këto gjërat shu, po... Që DJ? Më morën për aktorat, jenë. Kryeve, për të zbuluan rastësisht, portreti, që farë ndodhim? Direkt, nuk e di, në base... Nga portreti, nga mjekra, nga flokët, nuk e di. Tani, një mafios shqiptar na duhet si rol? Gati, u përgatita shumë për këtë rol dhe okay. Mezi pres ta realizoj tani në të ardhmen. Në fakt, arsyeja e vërtetë pse të kemi ftuar Klodi është sepse nuk e thash pavarësisht të tingëlloj si shaka, nuk e thash më kot aktori më i kërkuar në momentin, nuk e di ai më i kërkuari, nuk e di ai i preferuari, po që je më i angazhuari, kjo është pak po e sigurt. Po, më i kërkuari. Ke pasur shumë fat, thjesht puna. Nuk e di, më i kërkuari se tu aq sa pun ka, nuk e di. Po, ti je më i kërkuari, se po disha më i kërkuari do rria këtu dhe nuk do ikën në Amerikë. E kuptoj. Por tani për momentin po pres të dalin tre premierat e filmave që kam bër. Që është goxha kërkim, me goxha kërkim, po. Edhe pres në realizimin e dy projekteve të tjera që janë shumë një pikë kyçe për karrierën time dhe besoj që së shpejti do kemi informacione për këto dy tjerat. E kuptoj. Ndërkohë Internimi dhe Internment. Internment është filmi. Duhet të përpritet mirë. Po, është një film që është xhiruar para 2 vjetësh edhe tani për momentin ka dhënë premierën botërore në Arizona Film Festival, okay. Që fitoi dhe çmimin si filmi më i miri huaj. Pas atij festivali ishte në një festival tjetër prapë në Amerikë në Los Angeles, dhe aty fitoi regjizori më i mirë Cast Hasa. Okej. Okay. Dhe tani presin festivalet e tjera. Shpresojmë që të gjirën e festivaleve. Po, po, pastaj dhe për besoj tani për në qershor mund të jetë premiera këtu në Shqipëri. Dakor, dhe po presim premierën e mezi po e pres dhe edhe vet. Dhe të çosh familjarët, miq ta shohin? Po të gjithë do të shohin, çfarë gjet. Ti them, të gjithë që më kanë thënë, ha kur ke ndonjë shfaqje në një film, të gjithë atje. Ndërkohë, megjithëse ti je një nga aktorët më të kërkuar para një do rikthehemi pas pak të dy premierave të tjera përveç The Internment, megjithëse ti je një nga aktorët që është më i angazhuar vërtet për mos përmendur terma që mund të kenë këto konotacione të çuditshme, thonë, e ka shok, prandaj e ka ftuar, nuk kemi as shok për më tepër. Jemi miq. Po, më keq, jemi kushurinj fare, kollçu. Siç ndodh zakonisht, ti e merr vesh më vogël, ja. Po, pra, çuna xhan. Sigur jemi, ha. Çështja është ama që ti nuk e përtuar edhe të shprehesh, atë të ka penalizuar, të ka ndihmuar, si është puna? Që të shprehem. Të shprehesh, ndërkohë që kemi paqë aktorët zakonisht përpiqen të jenë politikisht korrekt me të gjitha palët, ti nuk ja ke unë përsa i përket punës, unë kam respekt për veten time një radhë parë edhe për profesionin dhe për punën time. Dhe pastaj kur është një gjë e padrejtë, unë gjithmonë kam ngritur zërin dhe kam folur çfarëdo lloj fushë, dhe nuk kam se të mbaj një krah apo një, sepse ata janë në shërbim ton, nuk kemi ne në shërbim të tyre. E kuptoj. Dhe ne prandaj kemi vënë aty që ata të jenë në shërbimin ton. Nëse ne bëjmë të vemi në funksion të tyre, atëherë pastaj nuk. Se kjo është e çuditshme, po të bëjmë krahasim midis qendrimeve politike, se jo të flasësh për partitë nuk është domosdoshmërisht ajo politika, por qendrimet politike janë për çdo gjë që shqetëson mbarvajtjen e jetës së përditshme. Po të kemi parasysh aktorët e Hollywoodit ose të jashtëm, shohin që ata janë shumë të shprehur për çështje të ndryshme sociale me karaktere të ndryshme, ndërsa në Shqipëri duket sikur flasin vetëm për kahe dhe duket sikur stigmatizohen. Po, se pretendojnë që një 4 vjeçar ose një 8 vjeçar tjetër ata të jenë pushtet, kanë një gjë në dorë, kupton? Të hanë mirë. 8 vjeçar të hanë mirë, kupton? E kuptoj. Minimumi, se mund të jetë edhe 12 vjet, po të paktën 8 vjet hanë mirë. Po. Pastaj pjesën tjetër, duke parë duke bërë. Të shkrin dhjamin që akumulojnë. Po prap janë ato funksionojnë, si se hanë mirë në të gjitha krahat, se janë mësuar me këtë punë. Nuk e di. Po ti si adole do të futesh tek këto grupime, tek këto klanet? Nuk më intereson, me thënë drejtën, sepse siç e thash, për sa i përket partive njerëz, se unë sa më bëre që në mëngjes jemi, jo. Sa më pëlqen kjo. Aktorët janë gjithmonë aktorët, artistët gjithmonë janë opozitë. Okay. Dhe janë gjithkohës janë opozitë, nuk kam pse të jem pjesë e një pale apo një pjesë e partive, kupton? Okay. Për mendimin tim. Pastaj
Pse veten vrafshin është ajo shpreha, ndërkohë ti rikthehemi pa karrierës së Klodit, e cila po shpërthen. Dy premierat e tjera janë? Dy premierat e tjera janë në datën 20 është Balkan Blood, një që ka kohë që po flitet, po del, po del, do dali. Tani po del, po u xhirua dhe sa u bë montazhi, sa u bën postproduksioni të gjitha këto dhe tani është kthyer në Shqipëri, është bërë në Kinë, është dhënë në Kinë. Sepse është një produksion kinez, nuk është shqiptar. Është dhënë në Kinë tani ka arde marciale, ka luft, ka gjitha këto truket. Interesante. Ti mësohet bësh kështu karate kung fu? Unë kisha shefin, edhe nuk kisha nevojë të bëja këto. Po do m'pëlqente shumë këto artet marciale, do i kisha dëshirë t'i bëj, por këtë mo, këtë, nuk në këtë film jo, në filmin tjetër shpresojmë se po, se mund kemi bashkëpunime prapë. Dhe në datën 20 është premiera këtu në Shqipëri, në Cineplex. Shpresojmë që jeni të ftuar nga data 21 e tutje, do jetë çdo ditë në kinema. Dhe filmi i tretë është? Dhe filmi i tretë është Njeriu me këmish me regjisor Luan Kryezion, i cili shpresojmë të kemi premierë në Prizren. Ai është nga Prizren? Është nga Prizren, po jeton në Prishtinë. Me origjinë. Dhe shpresojmë që edhe aty të jetë të pritet mirë. Njeriu me këmish. Njeriu me fat, ashtu është. Jo, Njeriu me këmish është njeriu me fat që lindi në atë kohë, lindi me këmish dhe do thotë që ka fat. Po është një histori interesante dhe shumë e gjetur nga ana e regjisorit. A më duhet mua apo prodhohen shumë filma këtu kohë në Shqipëri? Ka pasur shumë prodhime. Okej. Por sa largimi nga të kthyrit në industri kinematografike apo është jashtëzakonisht vështirë sepse të ta kthesh në Amerikë për shembull e kanë industri filmin. Okay. E ka dhe përfiton shumë nga filmi, është kryesorja. Ta themi që është industria kryesore në Amerikë. Okay. Sepse funksionon çdo gjë perfekte. Atje xhirohen filma, shfaqen filma, konsumohen filma. Plus publiku vetë i shikon, i ndjek, ndërsa këtu bëhet filmi, ndiqet pak dhe nuk e di pastaj ku vete. Nuk marrin pjesë në festivale, në disa festivale që marrin pjesë, nuk e di. Çfarë do të thotë që prodhohen vetëm për pa prodhohen edhe neglizhohen, nuk e di tash, është puna që ti ndjekësh filma duhen edhe një buxhet i lartë, kupton që ti ndjekësh për festivalet, ti çosh, ti të flasin me distributorët e ndryshëm. Se ti gjen mundësi për distributor nga jashtë, por nuk ke mbështetje nga vendi, kupton? E çuditshme është dikush mund të mendojë a priori që na penalizon fakti që është në gjuhën shqipe dhe publiku ndërkombëtar mund mos ta konsumoj plotësisht, por po të kemi pasur filma iranian, sidomos kinematografia e Iranit, njerëz që është çdo vit në Cannes, çdo vit në çmimin e Oscar për filmin më të mirë. Nuk ka lidhje gjua, se gjua tregon identitetin e një kombi apo thet. Puna është që ti kur çon një film atje çon përfaqëson Shqipërinë, do përfaqësosh Amerikën. E kuptoj. Edhe apo një vend tjetër, një shtet tjetër. Flasim më mirë anglisht atë. E rëndësishme është të jetë fabula që atyre ti ngjisi dhe realizimi të jetë perfekt siç ata i duan. Kjo është interesante. Pastaj që do thotë ne kemi çeduar këto dy të fundit. Ne se diku kemi çeduar, por ose kemi. Është edhe distributori këto se që të çosh një film festival ata kanë me mira filma dhe varet kur i bie rradha për ta parë atë filmin. Ai vërtet mund të jetë një film shumë i mirë, mund të jetë i realizuar mirë, po puna është që pjesa juristi përzihen këto filma, varet ai bie në dorë për ta parë as i bie se dhe i kalojnë shpejt, domethënë, në bazë kush aktor luan, kush është regjisori, kush është skenaristi, kë ka mbështetës, edhe pak interes kanë. Kuqose ti thua, është nga Shqipëria, ka luajt filani, ata e shikojnë, është pa interes dhe mund t'i kalojnë. E hiqin qafe. Ndërkohë duket sikur gjysma e shqiptarëve, këngëtar, aktor po sunojnë në Hollywoodin, LA, New York. Yeah. Ndërkohë ty me sa llogarisun tani, ka ecur mirë me kinën. Për është filmet ke pas një shfaqje. Kam qenë me një shfaqje në kin, po si portret mua m'pëlqeni shumë në kin, nuk e di. Dhe kur vajta dhe gjithë thoshën, wow, dhe e ndija vetën shumë të vlerësuar atje. Okay. Më dukesh e vetja tamam aktor. Se tu nuk të shdi. Se vini bën fotografi kineze, dhe sa fotografi dhe sa autografe kam dhënë me kineze, po them. Okay, në shumës. Në shumës, dhe. Sa fotografi dhe autografe kanë dhënë gjithë jetën time në Kinë, kuptohet?
Për një ditë. Për një ditë. Një ditë. Ja, ja dhe shumë ata, imagjinoj, normal. A nuk mendon se për shembull mund të tentojë dhe të synojë dhe të arrijë madje një karrierë suksesshme atje? Kam patur disa kontakte në Kinë, po për momentin kam qenë pak pezull, nuk kam lënë pak në pritje, por shpresoj që do kemi të reja për në vazhdim. Ka dhe industri tjera kinematografike, Bollywoodi është i fuqishëm. Po, s'dim indianshë, po edhe për të kënduar nuk di mirë. Edhe kinezë, edhe kinezë. Po kinezë është kështu, ameri flasin anglisht. Ndërkohë, pastaj e frikshme është kur e mendon. Flas me tinguj më shumë. E frikshme është kur e mendon, ne nuk kemi industri filmi, por Nigeria ka industri super të zhvilluar filmike. Sigurisht ndoshta nuk është cilësore, po e kanë kthyer në industri të vërtet. Nuk e di, këtu duhet Nollywood i quhet. Nollywood. No, me N, Nollywood. Kryevepër, kryevepër. Do bëjmë edhe ne së shpejti Shqipëri Woody. Po. Ose Dolizi Woody. Po, së shpejti, së di. Ne puna është që duhet ta mbështesim edhe nga edhe televizioni, siç po diskutonin pak parë, këtu është diçka që ne marrim telenovela turke, marrim telenovela indiane, kupton? Marrim kulturë turke, ne turku na ka pushtuar 500 vjet, po vazhdon akoma ndo pushtojnë. Na ka marr mallin sa duket. Akoma aty jemi, nuk shkputemi dot nga turku, kupton? Puna është se nuk bëjnë telenovela shqiptare për shembull. Okay. Histori shqiptare, pse nuk i marrin ti bëjnë? Ka historira sa duash. Nuk e di, nuk shikoj gjitha televizionet që ke, gjitha televizionet nuk ka asnjëra që t'japi një produkt shqiptar. Ndërkohë taksa pagusit paguajnë për art, për kulturë, ndërkohë nuk kemi këtë, ne nuk ja servirim dot. Ka pasur në fakt ne mbaron gjithatë, aktor dhe kur vjen puna nuk presin vetëm një teatr kombëtar, një teatr metropoli dhe një teatr eksperimental. Ka tre institucione janë. Okej. Okay. Në këto tre institucione janë, imagjino, janë 50 aktor të punësuar. Të tjerat ku vën? Që dalin nga 10-12 në vit. Okej. Okay. Po kapi minimumi se dalin edhe nga 20, siç kemi dalë ne kursion për shembull. Si kurs patente, por shoferësh edhe do thuash ti dakord se aktori mund ta gjej vetë ose është me fat, ose është talentuar dhe e marrin. Po mirë, edhe ai që ka talent, vjen një periudhë kohë që mund punojë një disa, pastaj nuk e marrin më. E nxjerrin në rrugë, sepse konsumohet. Këtu nuk arrin të konsumosh, nuk arrin të bësh diçka që pastaj të arrish të mendosh konsumimin. E kuptoj. Nuk e di pse morëm kohë. Morëm zjarr. Ndërkohë dikush na thot Klodi që ka veshur me bluzën e rolit në Balkan Blald, na shpjego pak. Jo, se kam atje. Do thotë që jam me vrim ashtu dhe jo. Po, ishte batut për bluzën. Jo, kjo është kur kalova tani nga dera, era ashtu si për të ngjeca. Kryevepër. Ti sigurisht që një artist ka gjithmonë ëndra, cila është ëndra jote në sirtar? Çfarë do bësh kur? Ëndra ime në sirtar është të kem një sirtar që të fusë ëndrën. Okej. Okay. Megjithatë ke një rol që do e ke. Kto janë pyetje kështu standarde dhe klishe që do të kenë një rol. Kam përshtypjen se ke një rol. Rol duhet rolin që ëndrroj është roli pasardhës që do bëj. Gjithmonë domethënë. Kupton? Nuk kufizohesh. Nuk është se kufizohem. Unë i përkushtohem atij roli që më vjen dhe mundohem që t'i marr maksimumin. Pastaj se si okay, si pritës e si hecën në shtirë. Je bërë njohur për angazhimin tënd në teatr këtu, të paktën në komunitetin po, kulturor. Po, bëj që kemi mbaruar akademinë, po bëj 12 vjet. Jam marr shumë teatr, kemi bërë shumë shfaqje që kanë qenë shumë suksesshme si brenda edhe jashtë Shqipërisë. Okej. Okay. Kemi marr pjesë në festivale në Kinë, në Vjenë, në Kosovë, në këto vende. Aktualisht nuk i angazhuar me një rol. Për momentin nuk jam i angazhuar se duke qenë jashtë nuk është se kam pas marr pjesë në për audicione që kanë bërë ose nuk më janë ofruar role. Okay. Për momentin, por jemi në pritje. Nëse do vinë një rol i mirë që më do të më interesoj, pse jo? Tani më thotë vërtetën, sigurisht që ti qëndrove tako në SBA, sa kontakte vendose me të paktën me agjencitë e menaxhimit të artistëve, se të lam mendja të shkosh te dera Hollywoodit. Jo, jo, po Hollywoodi është shumë te tabela. Hollywoodi te studiot. Kemi shanse të afrohemi. Po ke, sigurisht ka mban distancë. Hajde. Tutje. Ka shumë aktor. Të vesh në Los Angeles ka shumë, është një qytet aktorësh. Aktor, skenarist, po them po flas për aktor nga që jam aktor, kupton, po është industria e filmit. Ke skenarist, ke aktor që të gjithë presin rallën kur ti bie. Është një paralelizëm që unë gjithmonë e bëj, është si të vesh në Las Vegas, të bie në një jackpot, është e njëjta gjë të vesh në Los Angeles e të kapësh një rol. Kupton? Është e njëjti paralelizëm. Edhe atje është vështirë, sa atje ka shumë njerëz talentuar ose që merren me film, edhe janë të gjithë që
e kanë ëndrrën Hollywood që presin që kur ti dali ai rol. Por që sigurisht është dhe çështje menaxhimi, nëse je është çështje fati, është çështje menaxhimi, është janë shumë faktorë që ndikojnë për këtë. Por ne shpresojmë që kemi bërë disa hapa të vegjël, por them që mund të jenë sigurt, por mund të jenë nuk e dim, shpresojmë. Më pëlqen kjo gjë që Klodi është i rezervuar. Paktën e ke marrë me seriozitet dhe më vjen mirë që nuk më the që e kapa Hollywoodin. Jo, vitin e Hollywoodit, vitin e bëhet fjalë. Pse, është njëra. Problemi ja 50 vjeç mbas. Është njëra një farë. Edhe ajo 50 vjeç po shkon, por nuk e pranon, është blon, është nuk kapa Hollywoodin. Thotë ndërkohë një gazetar i Hollywood Reporter thoshte që kjo është periudha në historinë e njerëzimit kur nuk ka asnjë aktor të papunë për shkak të numrit të lartë të serialeve që po prodhohen. Për shkak të prodhimeve të shumta filmike duket sikur po konsumohet më shumë film dhe seriale. Netflixi është një industri, është po kthehet në një industri shumë e fuqishme. Gjithë e përdorin Netflixin dhe po financojnë shumë filma, filma seriale dhe besoj se shumica e aktorëve po gjen. Me çka kam dëgjuar unë ka filluar edhe Shqipëria domethënë. Kosova dhe Maqedonia janë pjesë. Jo, është një grup, janë 2-3 regjizorë që janë mbledhur për të realizuar një skenar me mbështetjen e Netflixit dhe do të një projekt goxha i madh nëse ai realizohet, edhe shpresojmë që edhe ne të Shqipërisë të mundohemi të hyjmë në atë treg, sepse ka mundësi për të vajtur aty. E kuptoj. Ndërkohë një gjë interesante që ka ndodhur me Serbinë të paktën, po të kemi parasysh, është që një pjesë e madhe e Beogradit është kthyer në destinacionin e të gjithë produksioneve ndërkombëtare për shkak të kostove, taksave të ulta dhe vendeve të ndryshme ku mund të përdoren. Serbia, Kroacia, ka shumë vende afër Ballkanit që përdoren. Punojnë dhe aktorët atje, po punojnë produksion, po. Edhe Shqipëria ka filluar tani, ne vepresim një produksion amerikan. Okej. I cili do të xhirojmë, mund të xhirojmë në Gjirokastër, është një film horror. Okej. Edhe shpresojmë në Kalaj Gjirokastër. Te Kalaj Gjirokastër në Elbasan edhe në Firë më duket. Okej. Okay. Janë lokacione. Ti je pjesë e kësaj? Jam pjesë e këtij filmit. Për më tepër nuk po jap shumë informacione. Po është në anglisht, okay. I gjithë janë aktor, ka aktor amerikan edhe shqiptar nuk e di. Pak mund të jenë. Okej. Okay. Si tani shpresoj. Ma trego pak kur. Dgjoj, jam kurioz, më du të marr vesh pak atë përjetimin që ndodh kur je edukuar në realitet, kur ke parë gjithë ato vështirësitë që ka komuniteti i aktorëve te ne dhe kret papritur ti punon me një standard tjetër, me një produksion tjetër. Ç'a ndodh individualisht si e përjeton? Të them të drejtën, është diçka ndryshe. Kur punon me këto produksione të mëdha, është diçka tjetër, sepse ti ndihesh i vlerësuar, ndihesh bën tamam punën e aktorit. Ndërsa kur bën produksione këtu, ne bëjmë produksione me stafet shqiptare, hajde ta bëjmë dhe këtë dhe çfarë? Nuk do garderobieri vet. Do bësh jo msill një pal pantallona se nuk më rrin mirë me këtë ose merr një këmishë se ashtu ose hajde me vrap. Në orën 8 mëngjesit do të zgjerojmë këtë dhe ti zgjeron të nesër në 8 mëngjesit. Nëse po industria në filmat e shqiptar të paktën kanë hecur, janë më ndryshe se po bën për të shakazën. Se morën enzim fare, po filmat shqiptar të paktën po hecin. Po hecin, ndryshe nga teatri, dhe teatri ishte një pikë të mirë, por tani nuk e di, mbase s'ka më teatr, se po prish teatri, nuk e di, është prish akoma, po se kam ide. Po bëhet Arturbina, je kurioz për të bërë, ke vënë shfaqje te Turbina? Arturbina, s'kam vënë shfaqje, jo. Okej. Okay. S'kam parë, nuk e di, s'kam qenë dhe njerë. Se kam qenë jashtë, nuk e di. Duhet të shkosh ta vizitosh, po që kur i ke ti jemi bërë me teatrin. Jemi bërë me teatrin të ri. Po, është okay, takzoni. Te Petronini, është yll te Petronini atje. Ka një sallë 400 vendshe. Po. Ka pak fonin e çuditshme, me thënë drejtën, për. Ka ndryshim të vogël fonetik. Problem për aktorën është. Jo, sigurisht. Duhet bërtasi pak ai që shkoi. Natën e dytë nuk del në shfaqje se i ka ikur. Po bëj stërvitje para. Bëj stërvitje. Kaloj në radio këtu. Pse nuk je kurioz për shkak të shkosh ta shohësh pak? Jo. Po jam kurioz, si nuk jam. Sa ndihmon famën një aktor? Famën nuk e di. Sa ndihmon fama në punën e vet për të marrë më shumë role apo? Po tani në Shqipëri këtu jemi ne të gjithë jemi të famshëm. Okej. Okay. Sa bëjmë një gjë ne të gjithë bëhemi me famë. Pastaj të gjithë jemi njësoj dhe nuk për mendimin tim nuk ka lidhje fama me të paktën për ne të rinjtë, se për moshat e vjetra është tjetër gjë, sepse është një standard tjetër.
Ndërsa ne të rinjtë mundohemi të përçapim, të kapim ndonjë gjë, mundohemi të punojmë. Ne është e rëndësishme të punojmë, se ne jemi të rinj tani dhe duam sa më shumë punë për të hecur, për të bërë diçka në jetë. Nuk duhet të na lënë shumë pas dore, të na lënë, siç është një shprehje që shqiptarit edhe shejtani gjej punë se të hapin punë. Ego, interesante kjo. Dhe me që jemi ke kjo gjej punë në një film për Skënderbeun, do pranoje të bëje Hamzain ose Sultan Muratin negativin? Do më përqente, pse jo? Do më përqente. Skënderbeun do i kisha fiksim, por po, sigurisht. Për profilin që ka. Ose Vrana Konti, që dhe do tjetë personaj interesant. Ndërkohë, duke parë. Roli më i rrezikshëm që do bëje, cili do ishte, për shembull, këtë gjon. Një rol të i personajë homoseksual dhe bëjt dot? Se dis. Se shte karakteri që hynë loj? Varet, nuk e di. Varet nga pagesa, varet nga budgetet, varet nga shumë gjëra. Po nuk ka. Pas e nuk marrin dot mua për ashtu, se po, i paret tjera dhe nuk i bëjt dot. Po se janë më këshu, më të qetë ata. Ja më të qetë, jo me nervë që mjës. Jemi për filma aksion dhe në fakt do këtë premierën një film aksion, si që është Balkan Blad, mi shtë dashur, me datë 20 është premierën. 20 është premierën, 21 fillon në të gjitha në Kinemall, Cineplex. Rikthehet Klodi Hoxha, ta shohim pak se na e mori Amerika Klodin, emigrimi po na merr gjithë kushurinë dhe komshinë. Dhe me sa duket e njëjta gjë do ndodhi dhe me artistët, do ngelemi me këta që i bien dajrës për festat fetare, se artisti tjetër nuk do ketë, ose këngëtar dasmash, ata do ngelen këtu tene. Por më duket se nga java tjetër do filloj të ftoj vetëm këngëtar dasmash, edhe sigurisht kandidatët e zgjedhjeve tani. Po, ke punë, mirë. Po, ne do ngelim këtu. Klodi, kur do ikesh prap? Shpresojmë. Po shpresojmë që t'ikesh. Po, shpresojmë. Dhe s'mund t'iki dhe mund t'iki. Varet. Qartë. Tani që erdha këtu, duke qenë se kam një eksperiencë jashtë, shpresoj të marrim në një post këtu, drejtor ose në një kështu. Se kështu ndodhë, kur vete jashtë edhi, thonë, a më kjo ka qenë jashtë, dhe kështë di që bëm, dhe bëm në një cudik këtu, kupton, edhe ti vjen nga jashtë, ashtë i vjen me në një mendim. Edhe shpresojmë tani, ku di, shpresojmë si dihet. Miq të dashur, drejtori i ri teatrit kombëtar Klod Hoxha, unë të uroj sa më shumë sukses. Po ti mos tregoj shumë drejtori teatrit. Mund të bëjmë edhe një drejtor tjetër, po, si dihet. Jo, lart qof ministër dhe e mbyllim me kaq. Po, ministër kulture. E kam fiksim. Ministër kulture Klod Hoxha, miq të dashur. Pse emrin e ke kështu elektoral i shkurtër? Po, e kam shkurtuar mëse kam Klodian. Po në Amerikë Klodjan, Klodian, ja. Bjeri shkurt aty dhe hajtë. Se edhe është njëri që e ka pas të dvinë gjatë, po ne se mos i futim i kësë. Kure shkurton, e? Klodi. Ore pas kam shu. Në gjanë pa bëhet, falimderit shumë, të rojë gjithë sukseset e mundshme që i meriton, dhe bitë gjitha, falimderit që e pive me ne kafe në mëgjesit, u binde që kështë emisione më i mirë në Amerikë? Super. E dia, në shëba. Në shëba, kam parë në disa emisione, po Si ky emision vallaj i konkuron direkt andaj. Ti je aty. Prezantoj edhe me stafin të habitesh fare. Po. Rikthehemi pas pak, miq të dashur. Okej. Okay.